Partia e Lirisë i bën më shumë dëm se sa i bën punë Partisë Demokratike. Unë jam për një parti demokratike të fortë, të riorganizuar, të hapur, me mendim ndryshe, me ajër të ri politik. Dhe kjo do të rikthente edhe sytë e njerëzve që janë indiferent sot përballë Partisë Demokratike ose opozitës. Çdo bashkëruptim me Ilir Metën, me Partinë e Lirisë, është kosto për Partinë Demokratike. Ndoshta edhe Berisha e kupton këtë, por në një farë mënyre i duhet i kthej harxhin e kohëve të pamundësisë politike Ilir Metës, pra aleatit të tij. Kështu që shpesh herë kam përshtypjen këto vitet e fundit Berisha ka marrë kosto politike duke marrë në kurizin e Partisë Demokratike dhe duke i krijuar në fakt kosto Partisë Demokratike me futjen e aleatëve në listat e Partisë Demokratike. Kam parasysh këtu njerëz që kanë vetëm veten kryetar dhe parti njëkohësisht. Pra, duhet Partia Demokratike ta kuptoj një herë mirë që rruga e vetme është rruga e forcimit real, me një frymë të re, me një kaos që bind qytetarët, me oferta që bindin qytetarët, pasi çdo veprim tjetër, çdo aludim tjetër, jo vajza e Berishës, jo dyshja Meta Berisha, jo Berisha kryeministër, të gjitha këto janë të konsumuara, nuk prodhojnë asgjë për elektoratin dhe janë një bonus tjetër për Edi Ramën, shtuar këtu pastaj edhe strategjisë me Molotov, me këtë mënyrë refraktare e cila i largon njerëzit dhe nuk i afron. Duhet kujtojmë që vuna asociohet kryesisht me opozitën, në këtë rast me Partinë Demokratike dhe vazhdimi i atashimit të dhunës ose akteve të dhunës me këtë parti thjesht sa i humbet asaj edhe kuotat elektorale dhe nuk i krijon asnjë lloj profitimi. Kështu që të gjitha këto raportet ose këto kalkulime, Meta Berisha, Meta pa kryemadhin, janë nul në raport me efektin elektoral sipas meja, është gjykim subjektiv gjithmonë.